Μπρώμα Γιώργο. Φιτσέσαι. Μπρώμα Σπύρο. Μην μπρώμα Κεμάλ. Τσά θουάμε. Στο πας φάρε. Ας μα πέ, ku jemo i mati drejtor, ku jemo. Kam parë një ëndër të bukur. Ëndër? O, qa ëndre. Qa ëndre pe mo? Pash në ëndër si kur flia. O, kënaqa. Si më dhe flia dhe për ëndër si kur flia mo? E? Ma prishin një ëndër e keqe. O, kush ishte kë ëndër e keqe të prishin të ëndër e mirë mo? Më doli beqa në ëndër. Ma prishin. A i fiksimi është bërë sa dhe në ëndër po ju del mo? Ta kesh nga mua, çdo shef të del në ëndër. O? Lumë si ata që e kanë shefe. Ne s'kemi fat. Po, ç'të tha beqa në ëndër, mo? Ajde, më tha mua se kemi mbledhje në parti. Se kësi mbledhje parti, e? U zgjova, shpejt e shpejt dola në rrugë me gjithë batanie. Që dhe, mor? U këtheva, mora dhe i organin, se ishte ftot. Mire po s'ke për. Në prish puna, thash, t'jem korekt me mbledhje, thash. Po që janë të mbledhje partije, mo? Që janë të mbledhje partije, e? Dyun. Si dyun, po ti shkove mbledhje. Ore, po ngrëm strukturat e partijës, sepse kemi zgjedhje shumë shpejt. Ashtu, ha? Strukturat e partijës, ha? Po e diti që mjekësia ka 800 halë i ngrini strukturat e partijës. Gabim. Si gabim? 801. 801 halë ka. Po. Gabim. Gabim prap. Mire kishe, 800. Ore, 8 milion halë ka. Beqa për mbledhje partije. E, ore, u i thash unë ati. Ti gjo më babajn i thash. Ore, mos na i le mbledhje në orën 12, i thash, të flëm dhe qik. Edhe u detyrova unë fjeta në mbledhje. Fjeta në mbledhje ti, e? E? Të zhuri gjumë i mbledhje, mo? A ty? Mosë mërzit. Në fakt, nuk flepet në ti, e? Gjithë sëndetësia në gjumë është. Në gjumë, ja. Ajde, ajde, bisje në vete. Po. Gabim. Si gabim, a? Ministri shëndecis bën detyru si ministri shëndecis. Qa detyre bën ministri shëndecis? Kapi mua duke fjetur. A kjo është detyre, a? Tha mua, unë flas, ti flë, po jo se isha duke mbylla qik syt, ti thash. Tha mua, suksese në jetë, më tha mua. Ta pas ka thënë shprejën e duhur, a? Ma shumë, të lutem, i thash, do të flas, unë të flës shti? Tha mua, suksese në jetë. E përforcoj. Tojshin nga puna, mo? E përforcoj. Tojshin nga puna? Blodha qik forca atuna, i thash. Qa i the, mo? O gjigant. I the beqës, o gjigant? Qa thaj? Që dua suksesi në jetë, i thash, para partis. O, sa mija. Partia e para, i thash. Qa thaj? Bravo, tha. Bravo, të qofë. Pashush, partia e para, shëndetësia në brapa. Se shkon atje në ambulancë, nuk gjendot një tetanoz, mëse i gja vetë. Një tetanoz nuk ka. Ma, i se ta përmë babaj, që keti? Po, s'kisht atje, mo, qatë. Kush është, mo? Veziri në telefon. Kush vezir, mo? Vezir Beqa. Kush është kjo, mo? Ministri. E ka Iliraj, mo, Ilir Beqa. Që kur e qiluan me vezi, flasim vezir. Qa do veziri? Na, na foli. Ti flasur? Jo, që pun kam unë, ma vla, ti flasur? Po, unë që pun kam. Ore, ti punon në atë. Ore, ti e shave. Unë e shava? Na, na. Se shava fare. Zoti vezir? Po, po, pasha jam. Ja, po, mbledh njerës. Po, po, kam mbledhur. Nja 200 i kam këtu. E, na, dëgjoj. E hëngri beqe. Kam edhe 7 atje. E, ja po marrë dhe një tullat se kam këtu. Ska gjë, e lëma ndej nga fundi këtë. Sa për numër. Ka thua më të. Ajde. Ciao. Ca thua më, ca thua atje. Ajde, do vish me mua në mbledhje. Ku, ca mbledhje më, ca mbledhje dhiju më. Ure, ajde se ka goca të bukur atje. Êshtë njëra që ka qef mua. Po si më do të vim mbledhje më më. Më punoni për shëndetësinë, o njës, po shkon shëndetësia si mos më keqë, po pas këni qënë, nuk dita temë, po pas këni qënë skandalos fare, mor, pu, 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 së më gjeti me këta, mua, mor, po, po, po. U bëvë shkaps. Mua, më të? Jo, jo, ti u bëvë shkështë si qje. E të janë. Aj, do vish me mua në mbledhje? Jo, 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 mbjen keq, nuk kam punë me ty, që pun kam me ty unë? Ure, hajde, kam seriozis, më i gjërme në këtë mëndje. Jo, jo, mbjen keq, drejtor, mund të ikës e po pres personajin e radhës. U bëv shkaps dhe ti.